Jo, sa mbetet do... rrezikshme prodhojmë ne zoti Ismeni? Maksimumi 3200 ton në vit. 3200, ku i çojmë ne këto? 3200 ton. 3200 ton lande parë për zinke është eksportuar dhe vazhdon të eksportohet. Si lënda e rrezikshme këtu ne e çojmë? Nuk është lëndë rrezikshme. Shqipëria ka bërë dhe për mua kjo e gjitha do më thënë nuk vej dorën zjarr se ç'është fut gjatë rrugës nga Kaeca ajo anije. Jo, jo rrugës, jo, po tjen, sa ato s'janë hapë kontenierë. Po t'jen mbetje që janë mbetje të metalurgjisë Çelikut. Korumit, do më thënë, po. S'ka rëndësi emri, po. Unë di metalurgjinë e Çelikut, atë po. Kumë studiu në shkollë dhe kam punuar gjithë jetën në inxhinier metalurg. Po, shkollat e mira, po, kam punuar, shkollat e dopta. Kam punuar me lidhje me 30% plum, po. Me 10% zinc, me bronze, kam prodhuar bronzinat e lokomotiva e M80 dhe kam punuar mbi 12 vjet me lidhjet e plumit dhe zinkut dhe nuk më ka gjetë gjë, sot jam 74 vjeç. Megjithatë kjo qen parantezë. Trosh sa më gjatë më pse fillon vetë ti numrosh. Të filloj nga e para. Po. Pamja e parë që shohim ato grumujt e zi në portin e Durrësit. Nxirre pak treshin ishte ajo? Jo. Për ta sqaruar më atë për shtatën, për publikun. Ti ta sqarosh shtatën, un t'jap po deshe ato grumujt e me ngjyrën zëri. Ai t'jap dhe shkopin se e shpjegoj. Ato un nuk kam qenë në Durrës. Ku? Un nuk kam qenë për të shoh kalatat e Durrësit. Po, po, to grumujt e zi. Muçollari, hajde këtej po deshe. To grumuj, po, to duhet jenë koncentrat kromi, sepse i vetmi produkt me ngjyrë të tillë që mund të lihet në sipërfaqe të lirë, po? Është koncentrati kromit që ka peshë specifike shumë të rëndë dhe nuk e lëviz era. Vetëm ai mund të shprazet në i hapur në natyrë. Për këto që po flasim ne, as nuk i shef njeri me sy. Mbetje dhe e rrezikshme. Ato mbetje që po flisni, po i quajnë gjithë mediat shqiptare e... dhe kanë hyrë dhe mediat botërore dhe po thon mbetje të rrezikshme. Mos janë këtu, ato janë, mos janë këtu, mos janë këtu. Ato janë të mbyllur në fast në kontejner. Po, sepse është përbërje e tyre, përbërje e tyre gënërmetrike. Tani pyetja është përbërje e tyre gënërmetrike që janë pudër shumë e im, janë të rendit mikronit. Dhe po, rendi mikronit e mita e milimetrit. Ato i leviz era, i leviz uj, dhe në portin e Durrësit do t'i kishte qua deri në golet, pyetja ime është dhe gjithë plazhistat do t'ishin pudrosur për ta. Ato plurat e metalurgjisë nuk janë të dëmshme, por natyrisht nuk janë në rarë për të bërë plazh njerëzit, as për t'i përzirë me bëpërshesh. Një pyetje, ju thatë që këto i konsiderojmë ne të rrezikshme, po për mua s'janë. Standardi europian si është, sepse kemi... Unë kam përbërje kimike, standardin europian e din burokracia e shtetit që ka kriju gjithë këtë lamsh, do me hanë gjithë botat të umarë me Shqipërinë, gjithë këtë lamsh për burokracinë e shtetit. Kur është marë në kombinatin e tekstilit një makinë me stofra, ka pas fletdaljen dhe certifikatën e cilësisë. Po. Certifikata e cilësisë ka thanë dok pambuku, dok kombinatit pëlhurë, për gjithë e teritalje, më të tash, pra ka pas një fletë shoqërimi. Edhe këto produkte që janë prodhuar në Elbasan, firma e metalurgjisë Kurumi, po, kush është, duhet t'ia ketë shitur një tregtari, se këtu nuk del që ka eksportu Kurumi. Po. Tu është një firmë tregtare. Një kompani tjetër. Po. Ajo firma tregtare ka marrë licencën pranë shtetit, po pranë burokracisë shtetit, juristë, po, po. Zyrtare, po, më thash, ka marrë licencën. Po, dyshimi shitill, që ka blerë mbetje të rrezikshme dhe nuk i ka deklaruar si mbetje të rrezikshme. A puna, a çështë burokracie? Do ta vërteton te porti dyshimi mund të jetë që ato e përfshir janë të përfshirë pa flet analizë, pa flet analizë. Zotëri, jo, e kanë edhe analizën. Ka flet daljen. Po ku e kanë bën analizën? Laboratorët e certifikuara shqiptare. Un kam flet analiza, ja u kam treguar dhe herën e parë dhe kam përbërën kimike të plot dhe un të shpjegoj dhe teknologjinë. Atë të them diçka. Teknologjinë e industrisë çelikut në shkallë botërore. Sa plura të tillë prodhohen dhe si trajtohen në përbot. Tani un kam një pikë pyetje se nuk janë mbetje në një thes. Nuk janë mbetje të rrezikshme. Ja ta them un. Para disa kohësh rrjeti gazetaris cilësore mori mostra nafte, edhe benzine, pra karburanti në 5 apo 7 pika në Shqipëri, i çoi në laboratorët shqiptar. Po. Dhe kur i çoi në laboratorët grek, po. Rezultatet ishin ndryshme. Pra. Po jo se ky është problemi jo i vogël. Tani ti thua e di laboratori, po laboratori këtu. Tu kemi të bëjmë me përqindje dhe jo të mitha të përqindje. Po. Nuk jemi të fol për platinin në minerale apo për arin në minerale që janë me gram për ton,
po jemi të folëm përqindje. Këto përqindje janë rrëth 20-30 dherin 20% zinc, po. Në kupton? Kanë CO2 kuarc i lidhur në formë me F2O3-in me oksid e. Po ku të dëmtojnë këta se çu me kuarc për çu se dëmtojmë? Jo ku të dëmtojmë. Si janë të dëmtojnë? Un kam analizën të them përbërjen kimike të gjithë këtyre. Paktën 3 e flet analiza po. I kam un që mund të ja u lexoj përbërë po. Një për një që plotson shumën 100%. Po pra po, është bë mirë analiza. Urdhno mban përgjegjësi ligjore ai që lëshon firmën dhe i ve vulin se është laboratori certifikuar nga shteti shqiptar. Pra, e gjithë kjo zëllamahi që a kriju në Shqipëri, në media, më të tash, është kosto burokratike e shtetit shqiptar. Tu fillu, dëman, me doganën, e po, me shërbimin për tual, që du t'i registronte, zdu t'a lejon të pa certifikat jo, që shumëse, e ka certifikat firmën trektare. Dyshimi është që certifikat është shkruan tjetër ashtu, dhe thesi ka gjë tjetër. Në qofë se ashtu, të gjithë këto firmat, po, për këtë janë të lidhura me gjukatën e arbitrajit të biznesit që e quin në Londra, në Paris e Gudion, ato të vazhdojnë procese gjyqësore dhe të izgjidhin dhe nuk është problemi jone. Po, ja përndirë. Përsa i përket të, unë desha të shpikuj diçka analizën dhe që ta kuptoj edhe publiku, se qëfar janë këto mbetje që prodhon mi industrie që likut. Nga vjen kjo, do ma hanë kjo zinë. Këto 3.600 tonë, kur 3.200 tonë, ku shkojnë? Këto 3.200 tonë shkojnë për eksport. E si e klasifikoni? Një pyetje këtu. Si e klasifikoni? Me gjithë se është përgjigjja juaj. 3.200 tonë prodhohen në Shqipëri, dim që prodhohen. Shkojnë për eksport. 1% e çelikut të gatshëm. 3.200 tonë, po ta marr të mirë që. Në qoftë se 3.200 tonë mbetje të rrezikshme prodhohen. Si janë mbetje të rrezikshme? Është lëndë e parë. Është lëndë e parë për zinë. Po ne i konsiderojmë mbetje të rrezikshme. Po kam ose unë kam ligjin. Jo, po kam pikë tjetër. Dal nga Shqipëria këto 3.200 tonë. A mund të flasim edhe teknikisht? Të fillojmë të kapim me ligjin. Ligjin e ka miratuar Parlamenti Shqiptar. Parlamenti Shqiptar ka pasur edhe Parlamenti Shqiptar edhe konventën e Bazelit, edhe atë të Barcelonës, edhe shejtanit, ja ky është ligji. Ora çështja mos e ka mu shejtani tesin. Ky është ligji i menaxhimit mbetjeve. 10.340 çan. 10.463. Ktu ke treguesit, të gjithë treguesit se kur quhet një mbetje rrezikshme. Po. Në asnjë nga këto nuk klasifikohen mbetje të çelikut. Është më direkt. Mbetje të çelikut nuk tras. Tani mund të flasim edhe nëse tani është rrezikshme. Me ka zjarr, por them, ka radiacion. Çfarë ka? Çfarë është rrezikshme? Mund ta bëjmë me radhë diskutimin se është. Ajo ka, ndigjo, ata plura. Nuk i lë radhë fare. Po nuk e lë, sepse është edhe opinioni publik. Ata plura kur nuk ka qenë vendosur sistemi plur kapjes në metalurgji. A më kupton? Ato plura kanë dalë në ambient. Dalja në qiell dhe shpërndarja. Aq më tepër. Ishte më rrezikshme thua ti se tani që i mushim me pas. Me sistemin demokratik në 90-tën e këtej, se kur është ngrit kombinati metalurgjik, është marrë parasysh një tregus që e quhet Trandafili i Erës. Vjet flamuri këtu dhe shifet nga Frynëra numri më të madh ditëve, në Elbasan frynte krasa që e çonte drejtim Peqinit. Dhe gjithë pymrat e metalurgjisë ishin llogaritur me Peqinin. Me shku drejtim Peqinit dhe jo drejtim qytetit Elbasanit. Duke shkuar deri në Peqin, s'kishte njerëz. Ata rralloheshin, shpërndaheshin dhe ishin pa. Ja, sekond. Flasim për elemat pjesën këtu metalurgjiku. Flas kur është prej këtu metalurgjiku. Faleminderit. Jan mbetje të rrezikshme. Jan mbetje të rrezikshme. Urdhro, ma gjen në cilin tregus? Ma gjen në cilin tregus është i rrezikshëm? Ku është i rrezikshëm? Lexoj një për një parlamentin. Nuk e shef se është larg. Ja ta them unë. Urdhro more ke. Ja more ke, atë që ke ti kam edhe unë. Ligji është i njëjti si për mua si për ty. Po pikrisht, këtë ligj kam miratuar parlamentit. Ta kuptojnë, më fal. Që ta kuptojnë. Kam mbledh shumë veta kur kam miratuar parlamentin. Kam mbledh shumë veta. Opinioni publik do të çojë. Çi ka vënë këtë treguesit tu? Kur quhet një vetë e rrezikshme? Më rrezikshëm as azotiku që shpërtheu në Beirut dhe u trondit gjithë qyteti i Beirutit në 2011-ën se sa vetë të rrezikshme quhen ato lloj mbetje nuk ka vetë të rrezikshme veti rrezikshmërisë çfarë rrezikshmëri fillon oksiduese çfarë rrezikshmëri ka oksidon është i oksiduar vetë helmuse është oksid vetë ka është e djegshme. Çfarë dëm? Është i padëshëm. Nuk dëgjet më. Shëndetin e njeriu. Ka kaluar në 1000 shkrit apo të gjithë. Është i dëmshëm për tokën, është i përcilsinë e ajrit, janë gjitha lidhën bashk. Unë du të marr një shkas për këtë fotografinë që ke nxjerr këtu. Tani ligjërisht ky quhet qendër transferimi ose vend depozitimi i përkohshëm. Po. Ky këtu.
që të plotësoj një vend depozitimi ose një stacion transferimi që gjithë subjektet kërkojnë të eksportojnë jashtë, duhet plotësoj edhe një standard për depozitimin e këtyre. Po. Rasti konkret dhe po shohim që deti është ku. Po. Të gjitha shirat këtu që ndodhin gjatë të rreshtëve do vinë depozitohen tek uji këtu. Pra shirat që bien gjithë këtu po ta shohësh me sy të lirë, këtu s'ka as është i mbyllur me se do ka një standard. Ka një standard teknik që nuk mund të ruhet në hapësira të hapura. Pavarësisht këtu duhet të jetë betonizuar zona. Ta shpjegova më të lutem, zotë Blendi. E shpjegova, është koncentrat kromi. Hajde shkojmë bashkë ta marrë. Të gjitha këto mbetje. Kam punuar një jetë me ta. Të gjitha mund ta kem pas fatin e këtij dosje. Nuk rripluri me dalugjisë në gjitha. Edhe produktet e tjera. Dhe produktet e tjera. Çështja është institucionet që ne po flasim sot, lizbatuese këtu duhet me vu gishtin kokës, që nuk mund depozitohen këto lloj mbetjesh. Çfarë do lloj qofshë, edhe minerale, po edhe aty po bëjmë dhe marin e gjëra imagjinore. Tani un po them që ky ja ku e ka detin dhe nuk mund depozitohen. Po teknikisht nuk është rregull që depozitohen. Tani po 102 kontenerët, për çfarë dyshohet? Ato dyshohen si pas dekratave edhe nga prokuroria dhe si sta edhe gazetaria, ata kanë ardhur nga një subjekt privat, të cilat janë hirat që dalin gjatë djegjes së metalit. Ata dalin hirat, dalin plurat që dhe thithë nga filtrat. Këto filtrat kanë si gjitha... Po, përpara këto ditë në ajër fare, s'kishte filtra fare? Unë du të bëjmë më thjesht, çdo njëri ne kemi ato mjetë. Po. Dhe ka një kohë që çdo 10.000 km vaje filtrat ndrojnë se të blokojnë. Po. E njëta gjë ndodhe edhe për filtrat e çdo industrie që çlirojnë në ajër. Po. Dhe kjo gjë që të bëhet që ai çfryje i lirë, duhet ndrojnë edhe filtrat, po edhe ai kur filtri është i pasër nuk çliron gazet në atmosferë dhe nuk mund t'i bëhet i dëmshëm për njeriu. Dhe unë desha t'i them edhe se përmendi disa herë ligjin për menaxhimin e mbetjeve, mbetje rrezikshme quhen ato lloj mbetje kur kanë veti rrezikshmërie. Unë sot po diskutoj, sot po diskutoj se çfarë është. Ma lexo mor zotri se është që po ndaj njerëzit, por e kush është toksike? Doli një nga dhe kush është një nga deputetet? Po, tani edhe tha rrezik sa bomba atomike. Nuk është bomba atomike mor zotri, me aeroplana, me anije, me trena transportohen uranium, plutonium, bën bomba atomike, bën që punojnë centrale për ta morë. Tani nuk ka plas Çernobilin në Shqipëri. Mos tremb njerëz. Nuk është Çernobil mor. Ti ekspert mjedisi. Është turp, por është turp për ne. Gjithë ne që jemi këtu pa ne dhe komuniteti duhet të jemi dakord. Është turp për ne. Mbetjet duhet të trajtohen dhe sipas rregullore ndërkombëtare. Dhe nuk janë hemuar ato njerëz. Ne depozitohen, duhet zbatojmë ligje dhe rregull. Ligji pikrisht ligjin po tani marrim rastin po flas. Ligji tani kjo mbetja e metalurgjikut në Europë konsiderohet mbetje rrezikshme? Nuk është kërkuar në botë, nuk është sepse urdhno shifrat. Tani ndërkombëtare të klasifikojnë mbetjet rrezikshme dhe mund të shkojnë këto toksike. Zotria thotë që unë Zoti Blendi. Nuk...